dhe e kukullave të ti, që kur vjen puna për tendera sekret në kohë pandemis, janë të parët për të vjedhur, kur vjen puna për të mbrojtur shëndetin e mjekve, të infermierve dhe të pacientve, zhduken dhe mjaftohen me vër masën ose të vura gjobën. Fuqizimi mjeku të familjes, dhënia një roli si pike pare kontaktit me pacientin, që do të dhe pajisja mjeku të familjes me masa mbrojtse, mjetë e pune, si dhe protokolle mjekimi për trajtimin dhe monitorimin e pacientve ambulator. Është kërkesa e përsëritur e grupit ekspertëve të Partisë Demokratike, dhe sot me përgjegjësin që i kam trajtuar këtë çështje prej ditës së parë, nuk dua thjesht të tregoj se kush është përgjegjësi, po dua të përsëris sot kërkesën, të paktën për ata profesionistë që punojnë akoma për këtë qeveri të korruptuar dhe për këtë palaço kryeministër, të ngrenë zërin siç e ngrenë zërin kolegët e tyre dhe të kërkojnë tani që po ngrihet kurba e infeksioneve urgjentisht nisjen e protokollit parë, para se të shtohet numri i viktimave, të vdekurve, të infektuarve. Përfshirja e mjekut familjes është një nga rrugët më efikase në gjendjen ku ndodhet shëndetësia shqiptare. Përfshirja e mjekut familjes do të thotë që ky ta zgjidhi qesën dhe të japi lek për mjekun e familjes. Të ketë paktën pajisjet mbrojtëse, si dhe pajisjet e tjera që kanë nevojë për të zbatuar protokollin e mjekimit dhe trajtimit dhe monitorimit pacientëve ambulatorë. Se dy Covidet i ka plot. Spitalet rajonare i ka jashtë loje. Qa do bëjë ky? Do presë të infektohen gjithë shqiptarët? E do vazhdoj të thotë vuri maskën ose përndryshe të vura gjobën? Kjo është kriminale. Nuk kam absolutisht asnjë iluzion për një njerëz që sillet si kriminal me popullin e tij. Por i kërkoj mjekëve, edhe atyre, fytyrave të njohura, që i kanë vënë fytyrën pandemis dhe përpjekjes qeveritare për pandemis, tani mos të heshtin, për ndyshe e bashkëpërgjegjës, për të masakër të heshtur, që ka një përgjegjës dhe një autor, njeriun, që ndyshe nga çdo kryeministër tjetër i rajonit, s'ka marrë asnjë mas, edhe pse është paralajmëruar se kjo po vinte dhe tani ka ardhur. E dyta, spitalet rajonale, duke qenë që Covid-3-shi deri tani ka mbetur iluzion, mashtrim, premtimi pambajtur si çdo premtim tjetër, dhe derisa të bëhet gati Covid-3-shi, nëse bëhet gati dhe kur bëhet gati Covid-3-shi, duhet urgjentisht bëhet përgatitja për përkujdesje nga spitalet rajonal për pacientët, duke investuar për pajisjet laboratorike, diagnostikuese dhe trajtuese. Mjekët tani kanë kapacitetet, e kanë trajnimin, e kanë pasionin, edhe pse ky ka gënjur dhe s'u ka dhënë lekët e premtuara. Por si që thanë përfaqësuesit e delegacionit të mjekëve italian në Korrik, nuk bëhet fjalë për keq menaxhim, bëhet fjalë për mos menaxhim, bëhet fjalë për anti-menaxhim. A thua se objektivi është të rritet numri i infektuarve e jo të mbahet në kontroll. Dhe kjo është arsyeja pse spitalet rajonale janë jashtë loje dhe gjithë këto muaj janë humbur, ndërkohë që mund të ishin bler pajisjet laboratorike, mund të ishte trajnuar personeli me protokollet e trajtimit të Covidit dhe sot mund trajtoheshin në Shkodër, në spitalin e Shkodrës, apo në spitalin e Durrësit, apo në spitalin e Fierit, apo në spitalin e Vlorës. Në vend që të mbingopet e të kolapsoj infrastruktura e pakët dhe pamjaftueshme e dy spitaleve Covid në Tiranë. Testimi personelit mjekësor, që është lënë në mëshirë të fatit, me qëllim që të paktën zonat ku përplasen pacientët me Covid të jenë zona të sigurta me rrezik zero infektimi nga personeli shëndetësor. Ky personel shëndetësor është kontakt me pacientin. Nëse personeli shëndetësor nuk mbrohet, atëherë kthehet jo thjesht rrezikohet vetë, po kthehet në një transmetues të Covidit. Dhe kjo është ajo që po ndodhë.